e kishtë dëshiruar një gol të tjilë dhe për me tepër me ka të dhe tashme që ja ka rritur është i lumë dërë. Su mu si Hari Zilaver ka shënuar dhe vetëmin gol në ndeshën dhe i partizanit, atë që edhe da fitore një me zërë vlaznis, fitore me cilën ajo vardon të ruhe kryesimin e renditjes edhe pas jave së të të kambenatit. Kjo të gol, nëmër nëntë i kuqe bluve i ja ka dedikuar djallit ti, por dhe tifozër shkodran që vazhdojnë të amështesin for Svoj golovi posveqen svojim najbliž mali... Golin dojë dedikoj djali tim por dhe tifozove të cilët janë duke nga qëndrua shumë afer dhe po në jepe një mbështetit jashtë zakonçme. Jem shumë i kena që që janë pjesë e vlasninës këtë sezon dhe po mundom të bëjmë të mirën për të. Nese vartëm këtë hapa dhe rëtani, mund të bëjmë dhe shumë të tepër. Kjo në partizan ka që një ndeshe vështirë, ku në shtari kishtë ardhë për të marrë një barazim, por ne kemi të reguar se luaj mirë dhe a dolim të fitojnë dhe të marrën tre pikët. Goli shënuar në dajtë kuzve ka qeni katërit për dilavërën në kombinat, por e sigurisht që ka si objektiv të shënojë edhe shumë të tjerë në javët e arshme për të ndimuar vlaznin të arri objektivin që ajo ka.